Dinheiro nos coisas para bater fogo, já estás escomunhado. Com isto estás escomunhado, vim fogo. Há tu tias da pilhão e não foi. Cadre. Regular o microfone. Nem, só. E até acho que é um pulcino. Galinha. Ah, pois como? Dê-te-me lá. Não sei se isto. Não está bom. Já dia de banho. Budička pa rivje. Imam to med pađom šum. Šum pađom kaj su već sad kompletio moj banj tamo na letnje mije. Se kdo ad nekon šumije se čovjek je ali ome muzika pi džumit. Edo su leša heč ditan, već koji ša smutno i sve na den. Na to dite ton na kodin. Ta ta. Pa te še moću uve me čošt, tako te še šan se Zoti dalš bečet. Qish me ndrav të ove? Po te, zëmush i vogël, që rrini qeqë shto? Shuaj, qëci në zëmën e gjumë. Qëci, qëci. Se të jesë avenë, po të shuaj. Qës me me fulj qëto, se të ne jem bëjtje. Qës me ndrej mu. Hajde, hajde, dërnjë salon. Nuk ba në gjirë me në jetë në dëmë gjumë. Jo, nuk një tash këtë këtë. Ka ofertje. Pesho. Pesho të këna shi që... E, ka të më të pojnë zhurë, më të dame a qenë këta? Jo, jo, në duke. Një me isë, qështë jetë,